Sot do gatuj mish, viçi, kamu, në familje këtë përdor, dhe do t'a bëj tavë kopsi. Ne bëjmë si që bëmë të familja ime, po afërsisht aty, Tirona me Elbasonin, një venje, Shqipëria mesme. Në fillim, u këtu kam marrë mish viçi, e kam pjesë brinjësh edhe si tip kotoletash. Po ta tjetër provoj tave dove që kokë me bakë dhe janë, se është vetë. Dhe më shumë është si tavë dimri, në vetë para proferore. Kjo dhe i vuk një kile gjusëm ujtë të ftohtë. Mrena, që të ngelet me katër gisht ujë në fund dhe do e zi avash avash rreth një orë. I hudhe dhe pa kryp, se gjithmonë mishi do dhe krypën, që të marri lezetin. Edhe e muloj, të zi rreth një orë, avash avash. E një të që gjithmonë më përdor të njerën me presion, e zjen mishin shumë mirë, edhe ka aromë të mirë lëngu, andaj përdor të lojtë të njerën. Mishi e zi, do të gati një orë e pak, nëse unë e zive nga dalë që të më bëjt lëngu i shishëm. Ta shi e kam lënë të njerën të ftofe, të shaku dhe ftoft, se lëngu gjithmonë duhet jeti ftoft, për arsyen duke rënë kontakt pastaj me kosin, dhe duke fut në furrë, a i filloj dhe zë ujë, pra ndaj gjithmonë lëngu i mishit duhet jeti i ftoft, për këtë loj recetën. Ka marrë tre kokra vezë, edhe do t'i rrath pak për t'i pas gatje. I hudhi pak kryp, pak fare, se gjithmonë tava me kos nuk do shumë kryp, se dominon të artira dhe pasaj krypa duket shumë bajate. Tu kam marrë 650 gram kos. Unë kam kos të bom vetë, po mund t'a blesh dhe në pazar, një loj është. Nuk duhet jetë shumë i ambër, as shumë i tartë, kos normal, që të mos ndjerë si kletë kur të hash, të thartohesh. Kosin të ashi e bashkoj, i hudhe dhe i pikë krypë kësaj, dhe e bashkoj me vezën. Ja. Ka që ishte. Dhe filloj e përzi. E përzi pak e rrath, pak mirë që të bashkohet, bëhet një mas kosi me vezën. Dhe veza pritet pasaj. Qaj masë i udhe dhe nga lëngu i mishit. E bashkoj pak. Ka në gjë me sy, të shkoj gati 1 litër. Po do t'i hedh edhe gjalpit. Merë me mishin. Mishin e kaloj në tavë. Tu kam marrë 1 luk me oriz. Mund t'a hedhësh dhe kur zjen në valën e fundit. Po unë ja hedhë këshu, se e më pikës më mire me rujnë, ja gati 1 lukë gjele. Ashi marrë edhe i hudhe dhe mishin që kam në të nxere. Kjo loj recete do pak dhjanë, s'ke një qaboni, është nuk është një gatim që e bërë gjithmonë. Pra ndaj edhe unë u mundova, mos e heqë, se ajo do pak yndyrë, se bëhet shumë e shishme. Ja mishin e kam lënë kështu. Ka që ishte pjesa mishin. A një të nxerja më duhet për të bërë, për të vazhdu me lëngun. Merem të ashi me kavërdisjen e millit. Ja të ashi ka marrë këtu 80 gram gjallë, se ka dhe vetë të njërë mishi,
edhe lejtë të tretet që t'i japë një kavërdisje të lehtë miellit. Tu kam marrë një lukë e gjysëm me miell, e ja, një lukë e gjysëm djela. Dhe ja pa kavërdisje të lehtë, jo të marrë yllyrë, si puna e beshamelit, sa të heqe atë aromën e miellit dhe të marrë atë aromën e mirë të gjalpit, ka vërbiset lejt me temperatura të ullëta, dhe të bëhet një diçka e këndshme dhe e shishme, dhe të ketë aromën e mirë të lojtave. Jo dhe dhe i pik kryp, një pik me pikatore do krypën. Ta shi e shumë në reku, mari hedhë langun e mishit, që më kanë gej. Po, ja kaloj me kulles pak, se ngellet dhjami aty, nuk në bënë mirë, kushtë të dete përdor dhe me dhjam, po, më rezervohen pak nga i mbyra 7 ore. Nga i hodha gati një gotë, gati 250 gram, i hodha lëngë mishi, pra. Dhe 300-400 gram, unë i hedhë lëngë mishi, ta shti i hedhë edhe masën e pregatitur. Dhe filloj e përzija vash a vash. E lejt pak të marrë një valjë të lejtë. Sa të filloj të ndjeri thuskat e para, unë e shkëpuz dhe e hedhë në tavë. Ja dhe tava është gati. Filloj me ndjerë bulzat e para. E heqë të ashe. Marova punë me këta. Dhe e hedhë në bimishtë. Kjo ishte. Shumë në regull të ashe, marja edhe që gjallë si për. Ta ne i thonë dhe tavë, që ti dalje njëra si për. Ta një do të marë, do të fusë në furë, me 200 gradë sa të zëj kore si për. Nuk i ka minuta të logaritme. Tavën e nxora nga fura, ta shti për ta shi e shumë e nxet, nuk mund ta servir do, po do ta lej rreth 3-4 ore një orë, të bjerë temperatura që është shumë e nxet, pastaj ta servir për ta nxjerë në pjatë. Mos e përdorni asnjëherë te për të nxet në pjatë, sa asaj del uji edhe tjetërsohet. Prisni të kemi pak durim sa të bjerë temperatura.